A dhe është rëtëhytja, pse Edi Rama vazhdon të vivër dalë në për qytete, në për studio televizive, gjojën takime e pensionistët, pa i përgjigjës pjëtjes që kemi shtruar gjithë të ko. Sa do jetë pensioni në janar të vitit 2025? Tje, i falenderoj njërë që jeni mbledhur sot në duke një më shumë, edhe më shumë do t'jemi jartë e tjera, sepse neve po nuk u bëm shumë, po nuk u bëm bashk, Edi Rama nuk do t'ja di fare. Ne do t'jemi të pafyshëm brezi tret, sepse ne i kemi dhënë 12 vjetë pushtet. Është java 4 që ne protestojmë. Po është java 4 që ndeshemi me shurdh me mesërin e kryeministit. Nuk e shohin ta se që po bëjmë ne dhe kemi 4 javë? A nuk e shohin ta Edi Ramën që këtyre jo hapë gjoje negociatat se kanë plotësuar kushtet? Qëfar kushtet shka plotësuar Edi Rama për të hyrë në Evropë? Kur a i nuk takohet me njerëzit që ankohen? Nuk i dëgjon njerëzit? Prandaj, ne duhet të ngrihemi të afyejmë hundët, po me se? Me grushti jo se në dënon ligji. Të afyejmë hundët me votën tonë në kutinë e votimit. Ne, kryesisht minatorëve të Buqinës, na keni bërë një represion të vazhdushëm, na keni lanë në vitin 2011, në shtetërëthim, duke rrethuar qytetin për tre muaj me 700 forca policie. Ja pra, to jeni ju qeverisë shqiptare, jeni kundër minatorëve, kundër shtresave të vujtura. Unë në 87-ën, 4 mars, 87-ës kam bërë një aksident. Në minije në që mërgujt musë që ta, kafja gjafës, në orën 20.00 të natës, dhe tani, du të ti, zoti kryeministër, sa më bindu kërëja ime, unë jam gati të takoj, të bindu zhërë, të ullëmi, dhe të bizetoj bashkë, të bëjmë një dëvari bashkë, sa lek du të marë, dhe sa marë. Dhe dramaturgu i madh Gjerman, Bertolt Brecht, thot se Feri dhe Parajsa nuk janë dy vendet ndryshme. Janë i njëjti vend, ku për disa plotësohet çdo dëshirë, çdo qejf. Për disa është Parajsa vet, e për të tjerë që shohin të gjitha të mira dhe bukuritë e botës, por nuk i prekin dot, e nuk i shijojnë dot, është Feri mbi tokë. Shqipëria e sotme është ferë për shumicën dërmuese të popullsisë.